afrimi i datës zgjedhjeve, ka shtuar përpjekjet e dëshpëruara të Edi Ramës për të manipuluar vullnetin e qytetarëve. Për dy ditë me radhë, emisioni investigativ BUM ka sjell prova të pakundërshtueshme, dëshmi qytetarësh se qeveria ka nisur operacionin për të penguar qytetarët votojnë, duke ndryshuar vendbanimin e tyre pa kërkesë të qytetarëve. Kjo është një shkelje e hapur e ligjit për gjendjen civile, është shkelje e hapur e kushtetutës, e të drejtës për të votuar. E përgjegjës direkt për veprime konkrete janë ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile Bledar Doracaj dhe çdo nëpunës nga ata të cilët kanë urdhëruar të shkelin ligjin dhe që janë përfshirë në këtë operacion masiv manipulimi. Familje të tëra, të cilat për shumë vjet kanë qenë të regjistruara në një vend caktuar, zhvendose në njësi administrative të tjera, apo, si që tregojnë dëshmit, deri dhe në qytetet të tjera. Madje, pjestar të së njëjtës familje, të njëjti trung familjar, shpërndahen duke vendosur në qytetet ndryshme, të largëta nga njëri tjetri, pa kur farë shkaku apo arsye. Ja le të ndjekim një fragment nga dëshmit e qytetarve të denoncuar në emisionin BUM. Si quheni? Elvis Kokoshi. Elvis, ku e keni vend banimin? Tek njësia 7, që prej vitit 96. Ndërkohë tani çfarë ka ndodhur? Në datë 1/8 ne rezultonin që banonim në Tiranë, po me datë 19 shtator supozoi që ne të banonim në Vlorë, sipas Jollbenjes. Pas kënorë njësisë numër 9, që nga 1991 ishin. Çfarë ka ndodhur? Ku futa te Jollbenja? Duke kërkuar adresën time, kur shikojmë kanë kaluar në njësinë numër 11, Laprak, pa djenin time, dhe jam shumë i revoltuar për momentin. Si ju, keni kërkuar zhvendosjen? Po, unë asherë nuk kam kërkuar zhvendosje dhe nuk kam bërë asnjë lloj firmosë ndonjë gjë që të lëviz me banim nga njësia numër 9 dhe njësinë 11. Më tha që kishit një problem në lidhje me zhvendosjen. Çfarë ka ndodhur? Kam 15 vjet që jam i regjistruar te njësia 7 këtu në Tiranë. Dhe shkova të marr një certifikat për djalin, që ta regjistroj në shkollë. Dhe kur shkova atje më thanin që ti nuk jeton këtu, nuk e ke adresën këtu. Si jo nuk e kam adresën, tash kam 15 vjet që jam i regjistruar këtu. Jo, më thanë mua jeni Kashar. Çfarë lidhje kam unë me Kasharin? Nuk dim gjë, këto dim. Çfarë bindje keni, të majtë apo të djathtë? Bindje të djathtë. Unë dhe familja ime jemi me bindje të djathtë. Po bindja juaj politike? Personalisht jam i djathtë. Bindja juaj është e majtë apo e djathtë? Bindja ime ka qenë gjithmonë e djathtë dhe do jenë gjithmonë e djathtë. E banore njësisë? Numër 4. Unë erdha për të marrë certifikat për fëmijët. Nuk ishin fëmijë në gjendje civile në njësisë numër 4. Dy djemë i kanë çuar në kort, kur që nusër e djali më kanë çuar të njësia 7. Ju i keni çuar fëmijë në kort dhe unë dua të di që apo në dishtë në kort. Që në kom bartu, më ka bëtë një primi këtu jam i këtë zonja. Që apo në që më jam? Në nda ka ramoj pa gjyqë. Në gjendje civile, shpërndarja e antarve të njëtës familje në zyra të gjendje civile të qytetet ndryshme, është një makinacion për të pamundësuar këtyre qytetarve të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar në zgjedhjet e 25 prillit. Duke marrë për bazë listat e atyre që votuan në 2019, manipulimi i Edi Ramës dhe Sandër Leshajt synon që ata qytetarë të cilët nuk votuan në 2019 dhe refuzuan farsën e 2019-s, të dekurajohen, të vështirsohet, derisa të pamundsohet e drejta e votimit në zgjedhjet më të afërta. Plani i dëshpëruar i Edi Ramës për të ndryshuar fitoren e Partisë Demokratike dhe të qytetarëve në zgjedhje ka 5 drejtime kryesore. Po ndryshon në mënyrë të njëanshme rregullat e garës elektorale, duke ndryshuar kushtetutën dhe kodin zgjedhor. Shpërndau formular tek administrata për të marrë kujt mundet kartat e identitetit. Po manipulon listat e votuesve, duke zhvendosur qytetarët në mënyrë arbitrare pa kërkesën e tyre. Po merë në punë, mira persona me kontratë përkoshme, po kërkon dimën e bandave dhe të trafikantëve drogës i që ka bërë dhe më parë. Partia Demokratike
do të paraqes kallëzim penal për të gjithë zyrtarët e përfshirë në të skem manipulimi masiv me zhvendosjen e gjendjes civile. Duke filluar nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile, drejtues të pushtetit vendor Emerald. Me instrumentat ligjor të auditimit të gjendjes civile dhe listave zgjedhore do të bëjmë të dështojë plani Edi Ramës për të hequr të drejtën qytetarëve të votojnë. Askush nuk do të guxojë të prek votën e shqiptarëve. Faleminderit.